Agasin, i arratisur të paktën 3 javë më parë nga Shqipëria, ish ortakun e Armand Frangut, se për Armandin, i cili është epiqendra, akoma nuk është bërë e qartë ka lëshuar mandat arresti apo jo, Geron Meçën, ish ortakun e Frangut, i cili ka 2 muaj apo 3 që është në arrati, pasi doli nga pengmarrja e organizuar nga Ergys Agasi me porosi të Edi Ramës dhe familjes, ka apo jo mandat arresti për Linda Ramen, e implikuar direkt si pas regjistrimeve ambientale në tenderat e familjes, pra të Frangut, Armand Frangut, dje apo pardje ju informova se në kopshtin privat të Edi Ramës, ajo është famozi Ermal Beqiri, ajo është Lubia Bis, Mirlinda Karçanaj, Edi Rama në mes dhe koordinatori i tij për mafjen dhe të gjitha problemet e zeza, Ergys Agasi, mungojnë aty nga zyrtar Vlora Hyseni, e cila ka qenë e atij anturazhi. Ky është famozi Geron Meçe, Geron Meçe, ortaku, kurse ky është baxhanaku i dashur që çonte parat me valixhe në familje. Maje këtu. Ose të lutem edhe një nga e para.